Ministria Punëve Sociale sot ka marrë vendimin që personave që marrin pensione apo ndihmë sociale, suporti ekonomik do të shpërndahet nëpër shtëpitë e tyre. Qytetarët shkodranë kanë pritur gjatë jashtë ambienteve të postës shqiptare deri në momentin që u bë i ditur lajmi zyrtar. Procedurat që duhen kryer për marrjen e pensionit apo ndihmës sociale janë fotokopimi I kartës së identitetit, adresa banesës dhe numri celularit. Erdhën natë këtu, na thonin që kanë vënë urdhën, thonë që ne I vinë pore të shtëpia. Kanë marrë kartën identitetit, e kena fotokopiu, kena shkru adresën tonë edhe numrin e telefonit, thonë të jo bim deri në shtëpi, se ku na I bim të di. Kena na jetu mazderet, kena hi tonë me andurja e drejtoresha që ishte, e na thonë kanë vurdhën mas me marrë pare. Qytetarët shkodranë shprehen se kjo nuk është mënyra më e mirë për t'i informuar ata. Qytetarët tjerë duhet të dinë se kur do bëhet shpërndarja e pensioneve, pasi nuk mund të përballojnë shpenzimet e përditshme. Unë erdha për me marr lekët e invalidëve të syve. Tani duhet me dhën dikush përgjigje. E kanë qit letër, na nuk shofim me lexu. Duhet me kenë njeriu me gojë me fol. Edhe lekun kur me e marr, si me e marr, me na shpjegu. Kjo s'ka as një shpar shpjegimit, në nuk shikojmë. Pse mi blokune, do të paguim uje, drita, internete, do t'i paguim të tana. Nuk ka kushtje me burë në spital, me shku me marë fotografie, me marë karta, dintetit, esene, rache, tana me I prun këto, e me I quen në përzëre. Në hapë dhe, kusht dhe me I marë I marë këto, që do t'hojmë na. Shpërndarja pensioneve apo ndihme sociale do bëhet në shtëpitë e qytetarëve duke u kërkuar atyre që të mos qëndrojnë në ambiente me shumë njerëz. Kjo është një ndër masat e marra kundër përhapjes së virusit COVID-19.